Ne jemi shoqërinë patriarkale, sepse kemi rrit dënimin, thotë për dhunën e familjes. Jo, unë s'them me rrit, nuk s'them me rrit dënimin. Këtu them që do të merr, do të ne si shoqëri do të ne kemi rrit dënimin, ministria ka rrit dënimin. Rritja e dënimit nuk është mos preventive, rritja e dënimit, apo ç'është thashë? Po të mirë po thashë. Aja çfarë po kërkoj unë është që shoqëria jon dhunën do të krijoj vlera të tjera, do të krijoj metoda të tjera të zgjidhjes konfliktit. S'bën për një ditë ato. Po pikërisht që s'bën për një ditë, edhe as po kërkoj për një ditë, po them që kjo është punë e viteve, e dhjetra viteve, që kanë bollë vende të tjera. Sistematike. Duke filluar nga familja, duke filluar nga ndarja e detyrave, roleve në familje, duke filluar nga ndarja e punës me pagesë, edhe pa pagesë, edhe pa pagesë. Po shiç tash, a mu kupton ku të shtie burra, po kupton? Edhe si burr, mund me dhan po. A dhe se je pjesë e asaj shoqërie të privilegjuar që e ka gjithë forcën për migrat. Jo. Edhe kështu që u kisha buaj gare me këtë punë, apo u them. Sa ata s'kam bën, më dha me vajtuar. Ja filloi me çesh. Kiç ka bën vëlla? Jo, kiç ka bën? Kiç ka bën? Po kiç ka bën? Ato çfarë thua, jo, më ato çfarë kanë bën? Është detyrë e qeverive, qoftë kësaj, qoftë qeverive të kaluara ka qenë çoftë qeverive tashme. Pran, duhet mi të përcaktuar cilat janë vlerat në këtë shoqëri. Nëse është vlerë djali më shumë se vajza në familje, nëse në familje ndonë rolet në njërë eksplicite qka është roli gruse, qka është roli i burrit, ne kemi pas gjithmonë padrejtësi. E në shtetë përndimore është qështje e cila diskutohet vazhdimisht të trajtim. Ne i trajtojmë vetëm kur kemi rastet dhunës. Ta shopa kërë reagimin e Besdikut me qka spajtoni në atë që fatë të parë? E para, ne du të kuptojmë se jemë shoqëri i traumave. Do ta kuptojmë se kemi kaluar në një periudhë të diskriminimit ndër shekuj, jo vetëm ndër vite. Do ta kuptojmë se xhallarët i kemi pas mësuesa, edhe na kanë mësuar çush është fuqia, çush lavdrohesh ti në raport me burrin, edhe sa të kësaj dite ke asaj që marrin me qindra mira shikime, që na ligjërojnë të ashtu quajtur drejtat shariatit publikisht. Ne duhet ta pranojmë se jemi shoqëri me defekte, duhet ta pranojmë se në kohën kur është dashur të mësuj, gjenerata ime e naimit nuk e di se çfarë është ai. Kemi marrë mësim shkollash, e kemi marrë pesa edhe pa ata. Jemi notuar, dikush ka falsifikuar, dikush ka bler diploma e kështu me radhë. Duhet ta shohim po ashtu që naimit nuk i paska, naimi nuk është produkt shumë i Cermionit. Do më thonë, jo, patriarkalizëm pranë se di, nuk është se s'ka, edhe në Zvicër dhe në Gjermani. Kështu që se pas kemi na fenomenin veç Kosovë. Kjo patriarkalizëm ekziston edhe në këto shtete. Është që në shtetet më të moderuara në këtë botë, përfshi edhe ato vende ku ke jetu ti, e ku kam shëtitën, e ku kemi shku me pa për mirë edhe për keqë, ndodhin të tila raste. A kjo se arsytu në lumen Kosovë, pëse ndodhin shtetet... Po, jo, përse s'pa tham që me arsytu, Allah, unë për tham që... Jo, kjo i bjen me arsytu pak, sepse ndodhin edhe shtetet të zhvillume. Unë për tham që ne nuk duhet të ashojmë Kosovën si vend feminicid, ku po organizohet luft kundër gjinisë femërore. Se çaj nocion. Jo, luftë kundër gjinisë femërore s'po organizohet këtu pse është gjinisë femërore, do të thonë. Liridona nuk po rezulton që është vrarë, është targetuar këtu si është e gjinisë femërore. Liridona, dhun strukturore po e pun ditë këtu për mbajtjen e qeverisë. Ku vendin për vendit? Po shiqoj këtu për mbajtjen e ku vendit. Këtu është avokati i Kigra, këtu është shoqja i Kigra. Çfarë do të thonë avokat? Po shikoj. Ma shumë se sa, po ma shumë ma shumë se burra, nuk është shumë. Ma shumë se burra. Po shiqem, po ti ke popullsin ma shumë se burra, çfarë më thon? Përgjithsi, në ku i marr tash me rrit me vigula për ata? A e di, shiqo, apo thon që gratë të barabarta në Kosovë me burrat? Apo thon unë se a janë gratë të barabarta në Kosovë? Unë them se prej kushtetuesve, a janë apo nuk janë? Faton. Nëse dojmë me mojtë ligjerata... Jo, s'po du me mojtë ligjerata, pëse ligjerata... Nëse dojmë me mojtë ligjerata, prej kushtetutës, deri të ligje i fundit që ka dalë, zanot e kam, për këtë punë marë pare për ata që më paguinë. Qa po du me thonë, që në shëqërinë tonë, gratë kanë të drejta, të barabartat në korniza ligjore dhe kushtetuse, në aspektin praktikë,
Varet çysh e gjejn derën. Është astetis i kanë pas bastaman. Shiço. Po astetin është ka si kanë pas bastaman. Nashta se kanë. Më shkuam intervistu për shembull. Po e drejtoi. Ime nashta thot s'kam qen tip. Më shkuam intervistu. Jo, edhe në grund tonë. Edhe në aspektin ligjor. Edhe tamam. Edhe në aspektin ligjor. Ta pranojmë prej vetes. Unë nuk jam burr perfekt. Edhe në aspektin ligjor. Ai është perfekt. Urdhë? Ai është perfekt. Prim perfekt. Jo, s'jam. Asnjëri në epitet se kam unë. Kështu që ta pranojmë që prej vetes kemi defekte. Shoqëri perfekte. Prej vetes kemi defekte. Defekte kanë një arsye. Ka një zinxhir. Aja që po kërkoj unë është kjo shoqëria jonë do të më njohë. Aja është profesionisti i fushës. Çka ka problem? Aja morën me hulumtime. Shoqëria jonë ka një problem. A duhet një fenomeni e dhunës? A duhet ta ketë një gjenez dikon? I cili nuk është viçi jonë. A duhet ta ketë një gjenez? Kështu që mos ta inkriminojmë vendin, o burr. Me arsye të dhunën për çka? Shiço, me arsye të dhunës se Kosova fatan atje unë e dim. Çka dim? Më të mirë se Kosova. Për çka Kosova? Ligj në shtetut për mbajtje. Ligj tani e ke për parandalimin e dhunës familjes. Shiqë juri, apo je jurist? Ka dashur më ndalu njerit me mor, ka fshat dukes, ka dashur më ndalu shtetin. Shiqë, je jurist apo? Po, po. Shiqë, un po them që normat i kemi në rregull, pra ligjet i kemi në rregull. Kemi, po ti s'ka perfekt. Unë jam. Ne kemi problem zbatimin e ligjit. Po, kemi problem zbatimin e normave. Unë jo, fatal. Kemi problem zbatimin e normave. Domethënë, probleme kemi prej vetes. Po e kemi problem. Çapo pret frati për të tjerë. Nisë në ata si na. Edhe ata si folin. Zbatimin e normave çysh. Po zbatimin e normave zotni. Kto po thu, ma thon ka shumë ka burgosur tani për dhun familje, se sa ka për aksidente trafiku. Ata thon ma herët se ky Naimi është i smut psiçika, po. Jo, jo, me leje. Unë një krem se ai për mua justifikon veç një shkarje mendore. Ama a është veç një dimension se ka të tjera, u thën. Po dimensione të tjera, ajo më çan i smut psiqikisht. Ai më me pas, jo, kam shumë me përjetu dhun familje. Kam shumë me përjetu. Çka do të thonë kam me përjetu dhun familje prandaj ka gjallë. Po janë disa aspekte mos e ngushtoj veç në çat problem. Ja, ja, e kam tash ai apo e dal me për shkuar, e ka anal dikon shtizën. Na le dikon. Ai, shiço. Do të thonë kush është problemi në shtetin tonë? Tonja janë kryesore është kjo. Kush? Ky rast, po dëgjoj, po dëgjoj. Po dëgjoj, po ti herë po na fajson gjithë. Po do duan të bëjnë shumë pak. Shumë shkurt. Berisha vetë opalle do dua dhe zonja ti cel po ishta përfundoj tash, lëm ta përfundoj. Shumë shkurt. U bëm që ky rast është një rast ekstrem. Rastet e tilla ndodhin gjithkohon. Aja për çka po pledoj unë është, është që kjo shoqëri ka probleme të sjelljes, ka probleme të vlerave edhe të normave. Edhe kjo shoqëri duhet i trajtoj, jo vetëm kur të ndodhin raste të tilla, por duhet shkollë, duhet në qytet, duhet familje fillimisht. Në familje, duhet në ambient ku jetojnë fëmijët, në rrugë, në kohën e lirë ku kalojnë. Pra duhet të reagojmë për gjithë shoqërinë. Hajde Mimi, pastaj edhe Bleonën do dua ta pyes pak. Po, pa